Shpejt ati. Ti, aje, tani e pasit të mune, tani ullë kështë, po mërzitët, kështë, oh, zot, e, farë, gjike, e, për qëmim. Po drëdhinat kjo parasyve. E, ama, për qëta s'ka me fitu, se është qështu, të thonë besën të thonë, se publika e shohin. Drëdhinat para ftyrës. A, ki pa. Oj, qik, najna, qëtu na shohim, na kretë e dim. E poshtër, o zotë, farë një matë një matë poshtë, se t'i s'kom pa. Pasha zotë, matë, ko s'kom pa njëri matë rrë, e, para, ku që ditë, ma. Para ftyrës t'a bënë. Heq, asë janë një mbila. A ta hume në zonë ngoshtë, të kur ti se këna në zonë sotë, a ke pa ngoshtë, tak, së me keme në libritë, ma, kam, ma. Në jartë ka deri, minimu. Jo, kadirin, i thash në barit, thash, e, ka pe qik për kadirin, i thash në barit, në barit, ka pe kadirin, mos të përzijet kër nuk dohet. Mos të përzijet kër nuk dohet, i thash, thash e në gjybre, po mirë, unë më s'kom thonë pali dhe këtë fjallë, me në gjy. E, plëra, në dësot, a pavë ku e erë. Jo, e sërë, sërë. Jo, erë me pika ofe, ku e bona unë, i thash, e, mos më gjyti, po në të batë, në të në në nëlla. S'ki e mojtë ja tyë? A jo, a? Jo, tani, u gjë në fulli, ma. Ty nuk të tjeti aty. Jo, në është asë këna punë, në është pëdi. Tani unë alë, në shumë ka që të batu, unë Shqipja që të kemë të batu. U po me që të kesh. Po, e tani, erë, ose lamë kërkan, pse njëra në fond, nuk e lamë më kërkan. Po dhe ajë s'ka, me që? E po e në fond. Po dhe ka deri, nuk falket e ti falketone. Së më tutë. Po ja, së më mërë vesh, oj qikë shka folje në. Smerte, e? Nuk më mërë vesh. Unë e ka dirën së mirë në në. Unë i thash që le di apazonin, me nëj që pithëm që si e meqme. A po, që më në që keqa, ditu me të së mirë në. Se, folë, hu me zidë. Pa shazotin. Ti e ti më fa për gjithë që ta jetë, ble, a, ti e fëndu se ti e kjo, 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 ti e Se se me ka rukë me kërkanë, për që të e më të tej që të shko. A po kuptanë? Njej. Ane, ku të ka shqipe njëve frikë, dhjetë se... Së në ka frikë se... Ja, ma shqipe se të këna nëza shumë është. Mije se e ka meritu. Po e dëna ja me më që shpojë. Amo, gjebë, të ke, oha, të këse me të marë në kra. Mo lirianës. Po, a? Kese... Këse më bisa në kërkoshë, këtë po këjtoj një vërrenë U këtë është punë në rrenë, të i, unë këtë në më rrenë të mjerën. Pse e di se është të lujtë. është të lujtë. Normal. Shqipja shumë e poshtërën, pasha zotin, shumë. A mos kështë besu se ka si gjenë, kur? Ku besu se e në gjimja, adhe në lojë, se nuk më kam i brodhe në Gjermani. A mo që shto? Jo. Së kështë besu. Adhe në se, e, dëvranë moja për qëqmim, dëvranë me mujë, me dhe një alti dëvranë. Pasha zoti me jadhë një alti, me thonë vrejnë për qënë të lanë. Shqipja që shtë. A më këtanë, se unë, të kjo për i vjenë, ju se më një po, kjo... Shkel. Shkel me kërë, vrrë, së të janë një mbila, asë menon një minutë, asë një minutë së menon. Në këta e kështë të mëllim të jetër. Ku jenë gota, të mërë hu dy gota e kina. Vala, së di, i kanë hek. Mësë mila, i kanë hek. I kanë gju. Pash, zote. Po thëmë, së di, vish po thëmë. Ku? Se kena pas plat. Ku? As, dy gota e kena hu. Dy gota. I kanë gjithë për më smila Linda, pëllë. Se Linda, atë që përta e këmë la. Oj, Linda, që një të gota? Së dhe pastrova krejtë kuzhinën, pash, a zotin. Kës e lova, edhe me arfe lova. La i mam, jak me të shëve banë, tash, unë të me pëshin këto. Ja, qëtonë, qëtonë, për marë mrena. Hajde bre se normal vinë këtu fifat. Me pizza, me sen në mrena. Dishu, vishu. O zotë, a mojë sa në gjanë një të dhamë. Unë për veti e di karakterat tash, kush është, musmurët, edhe ti i din. Edhe e di me kanë kamë, po tash unë e di me kanë kamë, po atë kontakt për jashtë me kanë bërë. Edhe e di se Këto, në që tjetë të brata, në Gjumani në konë qëto, në Gjumani në konë qëto shumë, gjinës se janë konë shumë, adhim, pa se kanë Gjumani jetë në ryshe, kuptan, e këto, e din së këma në qërë bapet për jashtë, gjysa, se e zbesoj se krejtë e kanë, në shkëm, për ti gru, në kina për të malet,
Am për burra kam kamaran, ti e din. Për burra gjithë marana, po. Për na grana kena gjithë diçka, kupton. Inshallah krejt e këqojn, a kupton që krejt e kanë mirë, inshallah, kupton. Se këndu se du të keqen, a kupton. Ama... Në gërë bollën me këtu. Stikuj. Më gërë bollë. Ja, ja. Pse s'pipin bresen? A u gërë bulla? Gërdia me të ardhë. A kërë... Lastik, jam qenë marrë në rritëm të qili. A një lastik për shtine që lastik mrena, adin. Ku? Ku a një lastik? Që, Edona. Ku a, po, a mu shumë e pjam. Mu shumë e majtë. A kini cigarë me viti? Po. Pina dhe njau, hajde këtë në shumë e flajna. Gjuje me edhe këto? Po, po a. Që e gjysë i lojnë gjithë. Në shpis kanë... Kret i lojnë gjysë. Një i zotët. Po, se këto i kanë, në shpje kështë e pak që në në gjysën. Këtë me bli vetë, në bëgu vetë. A po? Kukum. Ama të qëllë. Hajde. Hajde, qëllë. Bravo. Kukum, për taj qau, fëna shtë në një. Jo, mëj, ato se kena na u burrën. E akull jam bo, krejt. Jo, mytë tu pastru, pastru lavanderi, pastru banjo, pastru kuzhin. Këto kanë gotat. U, që nja, dy, tri gota. Ha, se i marim nesër, kush i thojmë, kush është jashtë, dhe t'ishtë të mrena. Po, shket një shumë këto. Ej, sot e këpo, fshu. Edhe djesh, që gjem majtë balancër, po. Se se këmë të tion që runa, ose unë këmë... E këmë një eki që se, pak marë finatë, e të e një kamë. A zonë jem qështë. Valla. Ty, kësë ka të cipër kjeta për mija të kujtohet? Shumë jem tu që atë e ra. Po, më shumë tu... Shumë jem tu që mu së më ka të dorë, ase... A dhe me në thymen? Jo, më së kësha më të ndorë thynë. As fida, as kur gjëhe që i qik. Egal. Kështë nejtë, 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 Në prej la me ty, maj? Aha, kishë pëthu me nëzis kishë prit une me dollë. Jo, atëra... Une për veti. Jo, une. Tjek po? Se në kanë mirë, na. Atëra, të jetin që në kanë, na. A mësë këmë një rrenë. Në mësë këmë një rrenë, mua. A para së ju e vila. Zatë janë atë... Korti. Në kujtu se gjithë më një rrenë, në gjithë më kujtu. Kor, pasha zotin, e shaku del jashtë. Jo, e? Kor, mu i pa e normal të. Tash,